Një mekanizëm i futjes së lëndëve narkotike në ambientet e burgut të Elbasanit është zbuluar së fundi ku para drejtësisë janë çuar 3 persona, mes tyre dhe një punojës në JVP. Pjesë e kësaj skeme është edhe një paraburgosur dhe një familjar i tij që zbulua nga përgjimet dhe vëzhgimet ambientale. Ndriçim Kroj me detyrë punojës policie në sistemin e burgjeve, dyshohet se ka bashkëpunuar me të paraburgosurin Gerald Stamolla për të futur drogën në burg ku një pjesë e parave do t'i merrte gardiani qelis. Sigurimi i drogës bëhej nga Esmeralda Komici, personi i afërt me Stamollën. Ky i fundit prej 5 vitesh ndodhet në burg pasi dyshohet se ka shfrytëzuar një 16 vjeçare për prostitucion. Pas këtij operacioni ka reaguar edhe ministri i drejtësisë Besford Lamallari, i cili u shpreh se kontrolli do të vijojë në të gjithë burgjet e vendit. Sikurse e theksova në takimin e fundit me drejtuesit e këtij shërbimi dhe drejtuesit e JVP-ve, në mbarvendin, çdo përpjekje për të cënuar sigurinë e institucionit të vuajtjes së dënimit do të marrë përgjigjen e merituar me të gjithë forcën e ligjit. Kontrollet nga SHKBB do të intensifikohen, verifikimet do të jenë të vazhdueshme dhe goditjet do të jenë pa tolerancë ndaj çdo shkelje të ligjit. Për këtë ngjarje, prokuroria e Elbasanit po intensifikon hetimet pasi ka dyshime se ka persona të tjerë të përfshirë në aktivitetin e shitjes së lëndëve narkotike në burgje.